janë sot me njohës të gjitha kompanitë, e di që një maj për gjithë është ditë pushimi, po fakti që kanë zgjedhur të mobilizohen në një aksion punësimi në rastin e ditës punës, ju bën atyre një nder të jashtëzakonshëm. Jam sot shumë i lumtur që për paktin e universiteteve është përfshirë gjithashtu dhe qeveria me portalin punë të mbarë, ku janë jo vetëm punë të bashkisë, po të gjithë institucioneve kryesore. Ajo që i them gjithmonë studentëve është shqetësoni që t'jeni më të mirët, se për më të mirën ka gjithmonë punë. Secili për nesh do të ndarohet dhe ta ketë më të mirën e një fakulteti në stafin e vetë. Dhe fakti që njëmi më të mirët tashmë janë proces rekrutimi, ose një pjesë tashmë kanë filluar punë nga portali që i vërisë punë mbarë, është dëshmi e kësaj. Që që thirja për gjithë studentët është okej protestat, okej kërkesat, okej gjithë puna që përbëhet, sa mirë që konviktet janë vënë vi, kemi dhe tre konviktet që kanë mbetur për të hapur si kanë tjerë në qytetin studenti, sa mirë që këto muaj që vjen në maj shpërndajnë kartën e studentit, por teksa këto po zgjidhen, ata duhet shqetësohen vetëm për një gjë. Notat. Nuk ka rëndësi nëse je 60, 70, gjithmonë vjen muhabeti ke universiteti thonë, "Ore, në universitet si ke dalë, si ishe me notat?" Është diçka që nuk ju ndahet tërë jetën. Ndaj dhe ftesa ime për studentët është duke qenë se universiteti u shtyr dhe ne do të vazhdojmë deri në javën e 3-4 të korrikut, që vetëm ata dhe unë do jenë në Tiranë gjatë korrikut. Ftesa është notat në fund të ditës kur del përpara një komisioni, gjë e parë që duhet tregosh është notat. Pastaj dhe aftësitë tua sociale dhe mënyra se si ke bërë praktikat apo gjëra të tjera. Përveç vendeve të punës, kemi disa oferta shumë të mira për praktik. Bashkia e Tiranës në vetvete ka 90 pozicione pune. Përfshin bashkin, përfshin disa drejtori dhe agjenci, apo kompani bashkiake, si që mund t'jenë parkingjet, ujësielci për ata që janë inxhinier hidro. Ndërko, për herë të parë kemi futur konceptin e praktikave me pages. Ne nuk besojmë tek sklavëria, ka kompani apo zyrat ndryshme që pa tjetër e aplikojnë praktikën si një mënyrë për të pasuruar CV-n. Tek Bashkia Tiranës nuk duam që të pasuroni vetëm CV-n, duam që të vini dhe disa para në xhep, qoftë edhe lek xhepi si të shtuat. Kështu që të gjitha praktikat në Bashkinë e Tiranës janë edhe me një pagë minimale, është një mënyrë se si siguroni disa të ardhura, por fundja fundit edhe se si keni në CV-n tuaj punën e parë, mbi cilën pastaj mund ndërtoni karrierë për punë tjera. Dua shumë që t'i ftoj gjithë kompanitë që janë prezente këtu, nuk ka nevojë të ma jepni përgjigjen tani, por duke qenë se karta e studentit tashmë ofron 44 shërbime publike, do donim shumë që të na bashkoheshit. Jam i bindur që bankat mund na ofrojnë një discount për llogaritë e studentëve apo për kredit karta të studentëve për shpenzimet bazë, sigurisht me një norm limiti të përcaktuar modeste. Jam i sigurt që kompanitë celulare që janë këtu mund na bëjnë një ofertë pak më të mirë për ata që janë studentë dhe që kanë paraqesin kartën studentore. Jam i bindur që disa nga kompanitë që ofrojnë shërbime, qofshin ato restorante, librari, kancelari, kompjutera, pajisje elektronike, gjithashtu mund na ofrojnë një diskant. Kështu që si thon asaj shprehjes, një rrugë dhe dy punë. Jemi këtu për panajirën e punës, po nëse disa nga këto shërbime që ju ofroni mund t'i bashkohen kartës studentore si kompani private, është në nderin tuaj dhe sigurisht edhe në nderin ton që t'jeni pjesë e kësaj lëvizje për ta bërë kartën studentore sa më të pranueshme dhe sa më të aksesueshme. Në fund, po jo më pak e rëndësishme, ne po përgatitemi që Tirana të jetë kryeqyteti europian i rinis për vitin 2022. Kemi kaluar fazën e parë, jemi votuar më shumë nga gjithë finalistët e tjerë. Gjasat janë, në qoftë se ruajmë të trend votimi, ne në këtë vjeç do të jemi dhe zyrtarisht kryeqyteti europian i rinis. Pse është e rëndësishme? Sjell qindra mijë të rinj nga gjithë Europa, tregon Tiranën europiane tek disa vizitorë jo të zakonshëm, jo turisti tipik, po kryesisht ata që merren me organizata rinore, aktivitete kulturore, artistike, janë financa për qytetin, janë zhvillim i turizmit dhe sigurisht edhe reputacion për Tiranën tonë. Kemi bërë shumë punë, ndonjëherë jemi pak më të rrept me vetveten, si në shtëpi fundja, atyre tanëve ju flasim më rrept, ndërkohë realisht, po të kthejmë kokën mbrapa këto 4 vite, kemi bërë jashtëzakonisht shumë punë dhe ka ardhur momenti që edhe në aktivitete të tilla ndërkombëtare Tirana të jetë sofra e madhe që i pret. Dua t'ju uroj të gjithëve punë të mbar atyre që janë sot në stendat edhe gjatë 3 ditëve në vazhdim do vazhdojnë të intervistojnë ata që vinë për të punësuar, punë të mbar atyre që do paraqiten për të intervistuar, do fillojnë ndoshta me një praktik ose direkt me vendin e punës në varësi të kualifikimeve të tyre, edhe mezi pres që 90 prej atyre që do paraqiten nga dita e nesërme ose e hëna t'i quaj koleg, duke qenë se do të fillojmë punë në Bashkinë e Tiranës
në 90 vendet e reja që janë hapur. Fillon kështu kjo javë, do të mbyllet në datën 5 maj me ditën e dëshmorëve. Bashkia e Tiranës po përgatitet jo vetëm për ceremonitë në të gjithë varrezat e dëshmorëve, një moment kujtimi për faktin që Shqipëria ka qenë gjithmonë anë e dur të historisë dhe do të jetë gjithashtu një ditë pa makina. Kështu që data 5 maj, ashtu si dita e verës, do të jetë një ditë e hapur për gjithë, kështu që aleatët e mi më të fortë, fëmijët e Tiranës, duaj që të mobilizohen me bicikletat, me patina, do të kemi një ditë pa makina. Arsyeja pse e them këtë është se me një nga kompanitë mbas shtëpisë time, ne kemi prodhuar një aplikacion që është tek Tirana ime, ai softi i bashkisë, i cili në kohë reale tregon ndotjen Tiranë. Tirana fatmirësisht nuk ka uzina, fabrika që ndosin edhe oxhaku e squfuri e gjithë djegjet e tjera ndosin në Tiranën, ndotet vetëm nga makinat. Nuk ka industri të rëndë sot Tirana që mund ta ndosë. Kështu që për këtë arsye, duke parë dhe normat, në datën 5 maj ne do të kemi një ditë tjetër pa makina. Si një shtëpi ka nevojë të ajroset, ashtu dhe qyteti ka nevojë për një ditë pushim të ajroset dhe të ketë mundësi të oksigjenohet dhe të kemi një ajër të pastër. Punë të mbar edhe kratleta. Shumë faleminderit Nikolin edhe gjithë kolegët që janë përpjekur.